për tërheqë vëmendjen e strukturave përgjithse, të cilat do duhet të reagonin në këtë situatë, por njëkohësisht edhe për të shprehë mbështetjen e jashtëzakonshme dhe mirënjohjen pa fund të gjithë kolegëve tanë dhe gjithë stafit mjekësor të Spitalit të Shkodrës dhe të qendrave shëndetësore në qytetin tonë dhe në qarkun tonë për situatën e jashtëzakonshme me të cilën po përballen, me përgjithësi maksimale dhe me vetmohim të admirueshëm. Thënë kjo, desha të tërheqë vëmendjen e qytetarëve shkodran në veçanti për situatën tepër alarmante në të cilën ndodhet qyteti ynë mbas zhvillimeve të fundit, mbas konfirmimeve të fundit për prekjen e qytetarëve shkodran nga koronavirusi i ri, është evidente tashmë fakti që ky virus është prezent në disa vatra tashmë në qytetin tonë dhe për fat të keq konstatojmë ashtu si që javë për para, që njëjta situatë mos kopçarje vazhdon nga ana e strukturave shtetërore, qeveritare përgjithse për të përballë me situatën alarmante të cilën po kalon Shkodra. Është e pafalshme mungesa e rritjes apo e shtimit të testimeve, gjë të cilën e kemi ngrejt me forcë, tash të paktën 3 javë, përsa i përket qytetit tonë në veçanti, por edhe mbar Shqipërisë në përgjithësi. Pra edhe një herë në kushtet kur ka me dhjetra qytetar shkodran të konfirmuar tashmë si të prekur nga koronavirusi, është e pafalshme që akoma nivellet e testimit apo shifrat e testimit mbeten tek 322 në total që në fillimin e kësaj emergjence. Ndërkohë që e them vazhdimisht si mjek, por edhe duke ju referu të gjitha ullzimeve të OBSH-s dhe specialistëve ndërkombëtar dhe atyre vendas të përgjithshëm, do duhej që në situatën në cilën po kalon Shkodra, me këtë numër prekjesh, do duhej që të zhvilloheshin disa qindra testime në ditë, do duhej urgjentisht, dhe këtu gjej rastin të bëj thirrje strukturave të shëndetësisë dhe strukturave qeveritare përgjithse të rrisin urgjentisht numrin e testimeve në Shkodër, ashtu siç e kërkojnë vazhdimisht tani më çdo specialist i fushës, ndërkombëtar por edhe vendas, ashtu siç patëm rastin ta dëgjojmë dhe siç e kërkoi edhe Pipero, doktor Pipero sot si një ndër figurat të cilat po apo specialistët të cilët po përballen në vit të parë me trajtimin e të prekurve nga ky koronavirus, duhet urgjentisht një ndryshim strategjie, shtimi i vrullshëm, i shpejt, i menjëhershëm, urgjent i testimeve si e vetmja mënyrë për të gjurmu, për të identifiku dhe për të izolu personat e prekur. Pra i bëj edhe një herë thirrje kryeministrit ton të heqë dorë nga modeli i përfaqësimit nga i vetë të ministrit të shëndetësisë, të ministrit të rendit, të specialistit të epidemiologjisë apo të specialistit të financave, të ti lërë sot më shumë se kur specialistët të flasin, të dëgjoj me vëmendje opinionin e tyre dhe të zbatoj me rigorozitet dhe urgjentisht domosdoshmërinë e bërjes së numrit adekuat të testeve, pra të shtohen urgjentisht testimet si e vetmja mënyrë për të pas një pasqyrë reale të gjendjes aktuale, jo vetëm në Shkodër, por në të gjithë vendin, pasi jam i binur që e njëjta situatë e cila shfaqet e mshehur jo pa qëllim nga strukturat shtetërore është edhe në qytetet të tjera të Shqipërisë. Pra është evident fakti që sapo rriten, sapo shtohen paksa testimet, menjëherë rritet edhe numri i personave të identifikuar apo të konfirmuar si pozitiv. Është pa falshëm fakti që ndërkohë që kemi këtë numra të prekurish, të vazhdojmë të qëndrojmë akoma tek 32 testimet e ditës së djeshme, apo tek 35 testimet e ditës së sotme, pra ndërkohë që duhej sot aktualisht vetëm në Shkodër të ishin disa qindra mos mira testime, si e vetëm mënyrë për të gjurmu, identifiku dhe izolu për hapjen e virusit.
Zoti Spahia, duke patur parasysh që janë 3 pacient dhe një i 4 të cili ka ndërruar jetë pikërisht në reanimacion, i cili ka qenë bartës, po ashtu edhe 2 persona të cilët janë infermier. Tashmë spitali i Shkodrës është kthyer në një vatër të koronavirusit. Ju si mjek, a shihni si shqetësuese një fakt të tillë dhe pse po tenton ministria të mos jap emrat, të mos e raportoj rastet e viktimave në Shkodër, dhe veçanërisht në Shkodër kemi 2 viktima të cilat nuk janë raportuar nga ministria. Po, është tepër shqetësues, tepër alarmant fakti i 3 viktimave tashmë të konfirmuara si të prekur nga koronavirusi në Shkodër vetëm. Numri jashtëzakonshëm i personave dhe personel të spitalit të Shkodër të prekur, nxjerr në pa një fakt tepër të trisht, gati kriminal, tentativën e strukturave qeveritare, shtetërore, për të mbulu, për të mshe, për të mbajtë në rësirë të plot zhvillimet reale nga ky koronavirus, apo prekjen reale dhe shpërndarjen e tij në popullat nga koronavirusi. Është tashmë e kotë tentativat e qeverisë për të mbuluar këto viktima apo këto vdekje si vdekje të lidhura me patologji të tjera, pasi në momentin kur konfirmohen si të prekur nga kjo patologji, pa tjetër që sigurisht që arsyeja reale dhe vërtet e vdekjes mbetet pa dyshim prekja nga koronavirusi. Pasi tani më është një evidencë botërore, është një fakt i njohur botëror, ndikimi jashtëzakonshëm që ka ky koronavirus pikërisht tek përkeqësimi imediat i situatës tek pacientët të cilët kanë probleme kardiake, kryesisht pulmonare, probleme me nefrologjike, përveshkat, pra hipertensioni etj. Pra është kotë tentativa për të mshehë mbas patologjive tjera apo për t'i dhënë një emërtim tjetër vdekjeve nga ky koronavirus. Do të ishte shumë normale marrja e masave adekuate, qartësia e plot dhe transparenca e plot në komunikimin me qytetarët e saj nga ana strukturave qeveritare. Pra, dhe ajo çfarë vazhdojmë ta konsiderojmë pjesën më të rëndësishme apo kryesore në gjithë të luftë, rritja e menjëhershme e testimeve, siç e ka thënë edhe drejtori i përgjithshëm i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, testim duhet të jetë kryefjala si mënyra e vetme për të krijuar pasqyrën reale të prekjes të popullatës nga ky virus apo përhapjes së këtij virusi në popullat, dhe mundësisë që jep kjo pasqyrë reale specialistëve të fushës për të mbarë apo të ndërmarrë hapat e duhur në përballimin adekuat të kësaj emergjence. Më vjen keq ta them edhe një herë, është domosdoshme që kryeministri të heqë dorë nga marrja e roleve të ministrit të shëndetësisë, të ministrit të rendit, të ministrit të financave apo të specialistëve të epidemiologjisë. Duhet urgjentisht të dëgjoj zërin e specialistëve, të cilët me forcë tani më po e kërkojnë, ashtu siç e kemi kërkuar ne tash të paktën 3 javë me insistim, po e kërkon çdo specialist, edhe ato si Piperos Funmi, të cilët janë në vit të parë në përballjen me këtë situatë, domosdoshmërim për ndryshimin urgjent të strategjisë dhe bazimin e saj tek testimi sa më i madh, me shifra sa më të mëdha të popullatës, sidomos atyre shtresave të cilat janë më të rrezikuara, dhe kam fjalën këtu për stafin mjekësor, infermieristik, dhe jo vetëm, të gjithë stafin e shëndetësisë, por edhe policinë apo ato pjesë të administratës të cilat sot janë kryet detyrës dhe vazhdojnë ofrimin e shërbimit të tyre në kontakt me popullatën. Edhe një herë, du të rikujtoj edhe një fakt, është pa falshme që një pjesë male e personave, staf të spitalit të Shkodrës, mjek dhe jo vetëm, por edhe infermier dhe tjerë, kanë qëndru për ditë të tëra në pritje të realizimit të testeve, nërkohë që janë përballë me moskoqarjen apo me indiferencën e strukturave përgjithëse për të garantuar atyre minimalisht testimin dhe për të garantuar atyre edhe atë çfarë i mungon që në ditën e parë të përballjes me këtë situatë, mburojen minimale, mjetet minimale, pajisjet minimale për të mbrojnë nga ky koronavirus, të cilat akoma sot vazhdojnë të kenë mangësi të theksuara dhe janë
po thuj inexistente. Zoti Spahia, dy pyetje. Pikë së pari, në gjykimin tuaj, pse ky numër testesh vijon të mbati ulët në Shqipëri? Mungojnë tamponet, mungojnë kapacitetet, apo çfarë ndodh? Dhe pyetja e dytë, a është kjo shifra reale në gjykimin tuaj me informacionet që ju keni në Shkodër? Apo realisht Ministria e Shëndetësisë po luan një lojë që mund të jetë rrezikshme për të nesërmen? Çka do të thotë? Po luhet me shifrat dhe nesër mund të jetë një këmban më fort alarmi që mund të ketë një përhapje të mëtejshme të COVID-19 në vendin tonë. Shiko, edhe njëherë duke fillu tek arsyet e vërteta. Ne kemi ngrejt zanin vazhdimisht të paktën të është një muaj për dy arsyet kryesore të cilat mendojmë dhe praktikisht besojmë që janë arsyet e vërteta për numrin e ulët të testimeve. E para mungesa e numrit të mjaftushëm të testeve, e cila u konfirmu edhe nga deklaratat sfundmi të pak ditëve më parë të ministrës së shëndetësisë, por edhe të deklaratat e përfaqësuesve të komisionit të ekspertëve, të cilët përveç mungesës së numrit adekuat të testimeve, nxorën në pahë edhe një tjetër aspekt, pamundësinë reale apo mangësin logjistike për të realizu një numër të mjaftushëm testimesh në Shqipëri. Përfaqësuesi i këtij komiteti, si që pa të trasin të dëgjoni, deklaroj se aktualisht Shqipëria mund të realizoj nga 200 deri në 500 teste maksimumi, pasi ka vetëm një pajisje aktualisht në dispozicion në funksion e cila ndodhet tek Instituti i Shëndetit Publik, dhe kapaciteti i saj është nga 200 deri në 500 testime në 24 orë. Pra ka një ndërthurje të mungesës së numrit mjaftueshëm të testeve, të cilat nuk e kalojnë shifrën 2000, paktën deri para pak ditëve, sot janë akoma më pak, por edhe mungesës së kapaciteteve logjistike për të realizuar këto testime. Kësaj sigurisht i shtohet edhe një tjetër aspekt i cili mund të qëndrojë dhe besojmë që qëndron, fakti që numri i ulët i testimeve sigurisht mund të jetë edhe një strategji e cila mund të jetë zgjedh me sa duket nga qeveria shqiptare pikërisht për të majt numrat e ulët të personave të prekur për ta konsideruar një sukses, por kjo është një lojë e rrezikshme e cila nuk mund të bëhet në kurrizin e shëndetit dhe jetës së qytetarëve shqiptar. Vetëm disa persona të papërgjegjshëm mund ta konsiderojnë një fakt të tillë, një lojë të tillë në kurriz të shëndetit dhe jetës së qytetarëve. I bëj thirrje kryeministit të heqë dorë edhe një herë urgjentisht nga ky model. Modeli aktual duhet të ishte modeli i transparencës së plotë, të cilën e kanë adoptuar të gjitha vendet e zhvilluara demokratike, përsa i përket çdo nisme që merret në kuadër të luftës ndaj këtij koronavirusi, por edhe ndërmarrjen urgjente të hapave konkret për sigurimin e testimeve dhe kapaciteteve duhura për të kryer këto testime. Ne kemi thënë që ditët e fundit të janarit, ditët para të shkurtit, me insistim që duhet urgjentisht të merreshin masa pikërisht për përballimin e një situate të tillë. Çdo thirrje e jona ka rap për fat të keq në vesh të shurdhër, u konsideru gadi një lajthitje e opozitës. Sot po shohim që çdo fjalë nga ato që kemi deklaruar që ditët e fundit të janarit, ditët e para të shkurtit, por dalin deklarata reale, po dalin situata konkrete reale, të cilat strukturat përgjithëse të qeverisë do duhet ta kishin parashikuar dhe do duhet të kishin marrë masat adekuate paraprakisht. Ne do duhet të kishin paraprakisht kësaj situate me masa konkrete në aspektin mjekësor dhe jo vetëm. Sot gjendemi duke ndjek apo duke konfirmu pacient të cilët për fat të keq paraqiten tepër vonë në strukturat spitalore dhe për fat të keq një pjesë jo e vogël e tyre po përballet me humbjen e jetës. Dhe këtu dëshiroj të theksoj edhe faktin një tjetër aspekt të trisht, faktin që jemi vendi me numrin më të lartë të vdekjeve në rajon dhe jo rastësisht me numrin më të ulët të testimeve. Edhe një herë, domosdoshmëria e rritjes së testimeve është prioritare në këtë situatë, ndryshimi urgjent i strategjisë. Asaj që e kemi thënë tash 3 javë dhe që po e thonë me forcë
po e thonë me forcë edhe specialistët, tani më edhe ato që janë në vit parë të luftës ndaj këtij. Edhe diçka koronavirusi. Edhe diçka fundit, po diskutohet që Shkodra mund të ketë një trajtim ndryshe me VKM sa i përket masat të mëdha për shkak se po funksionon si katra ditë më rrezikshme. E qikoni në atë çfarë ju keni bërë si analizë, qoftë si opozitë, por edhe si mjek, që duhet trajtuar në mënyrë të veçantë Shkodra për masat kryesisht distancim social, por jo vetëm për shkak të këtij trendi të rritjes së numrit prekurve. Shkodra në një farë mënyrë ishte pasqyra e reale e asaj se çfarë mund të ndodhë në rast të neglizhimit apo mas marrjes së rast të masave të duhura nga ana e strukturave përkatëse. Ne kemi theksuar me forcë nuk mund të ndalohet apo të frenohet, të identifikohet dhe të izolohet ky virus duke zhvilluar një mesatare prej 10 testimesh në ditë, pasi janë gjithsej 322 deri më sot që nga fillimi i kësaj situate. Pra i bjen edhe më pak se 10 testime në ditë. Nuk ka asnjë mundësi e hedh po çdo specialist i fushës, e kundërta është e vërtet do duhet që me qindra testime të ishin realizuar vetëm në Shkodër në ditë në këtë situatë ku është evidente pasja e disa vatrave tanima të prekurish nga ky koronavirus, do duhej urgjentisht të ndërmerreshin këto hapa urgjente, shtimi i numrit të testimeve, ndërmimi, ndjekja dhe izolimi i këtyre personave. Nuk shoh asnjë reagim nga ana e strukturave të qeverisë. Do i bëj thirrje që urgjentisht të ndërmarrin këto hapa, dhe jo vetëm në Shkodër, pasi kam bindjen absolute që situata është pak a shumë e njëjtë në gjithë Shqipërinë dhe nga momenti në moment mund të plas në çdo qytet tjetër. Pra, shtimi i testimeve edhe njëherë dëshiroj ta vëtheksin me forcë këtu, është vetëm jam rrugë nërshimi urgent i strategjisë se deri tanishme të qeverisë dhe vëmendja maksimale tek specialistët e fushës dhe tek personeli i shnetësor në gjithë vendin. Faleminderit.